Rezar, Artur, të kërkoj shumë ndjesë. A do më kërkosh falje, Rezar? Po më falë ti më diti, se se kisha me ty, po ma carun këta tipa se ishin të mshajt. Po më faj, se ai thot unë kam respekt, thot, për Rezar, dhe më futi. Po ka respekt edhe mbrapa Troskarin. Po që ti bëj unë shkel, tani se dalin. Po mirë, mirë, s'ke faj ti dhe kanë faj këta komentuese që shajnë. Tani ti kërkosh falje dhe Lali, ti ren qafë Mirë, po Lali, më fal, por Zoti, të kërkoj shumë ndjesë. Wow, Të rujt bravo. Zoti të lamajt, të rujt edhe ty Zoti, e shumë mirë, respekt. O gocë e mirë, Lali, o gocë e mirë. Po pse i ka fut kot çfarë, ma ka shajt shumë keq. Po mirë ma se iku i qika, kuptoj, kaloj qik paranoja, të gocë e mirë, po më drejt. Mirë, po kalojmë paranoja, s'kemi çfarë më bë tani, Po, se gjithë pra caroha, me nësë si për vetë, o Lali. Prit, kemi, prit. Na jep pak atë snapi Eraldi. E bo të lutam. Le, mos komentoj emrat, se s'ka lezet, e kupto. O tim, kam shumë respekt për ty, ti e di shumë mirë. Po, tani që do bëjmë ne si përfundimisht, do shihen apo jo? Unë e ti? Po. Po mirë, ti, ku je ti në, në se di se ku je ti jerë. Vallahi mi qiti mi ti mi kam të djeg ata pilin. Nuk ti mi diti të më djegi? Po do vit do takoj me Lalin, o. Pres. E jo, e ke me mu ti mi diti. Je me Lali. Po do vi dhe Lali me mu, me thonë drejt, se Lalin e kom dashnore tani, a kupto? Ti, po mu që... Po kështu t'jep, t'jep Po karin me Lalin e kom seriozisht, o. T'jep karin goj për respekt. Mirë, se jam merë këto për grupa, që të them unë. Letë janë të gjithë giftës. Mirë, se jam merë për gru, s'ka ndaj gjë. Po unë do timi për burr, jo për dashnor, zemra. E kuptoj, e kom Se bëj shaka, ta kesh me jetë, zemra. Me Merci. thonë drejt, o rreth, pavarësisht se kam aq qeta, sa kupto. Po? Ja, 3 vjet me ka Shaka qenë. mi timi kështu. O, sa mirë. Do Zoti ju hec mbarë. Po kjo ka kepen, thot njoni. Po, qa keben ka se ajo është barikarist, kur kam keben në ta. I ka ky ata si budal shumë. Ua. Po jeni njësoj, po t'jemi ata, ke bën jeni njësoj. Tani jam durrës unë në rreth, a ngjo? Po, në qa veni në Durrës ja? Gjimnazia. Po në aeroport, se do vi nesër, do vi Lali me Mrina, se ngjo. Po, a jetë aeroporti, Lorina, aeroporti Durrësit. Po, dëri son tek njero. Ta e tu mori taksi marrni. Po, vi, po tani bëhet xheloze gruaja jote. Po, derisa të vi kjo, se ikë mas ani prap. Rimja 3 orë bashkë. Mirë, ti ki kjo do vi unë. Kur ti ki kjo jam gati me ardhë të ti. Bëj be. Për Zotin. Po mos më rre. Pse të kam rrit në herë? Po erdha dita unë te treni, ti nuk dole. Po nuk erdha më zemra, se ti ishe live u Po fol. ishe në live, ç'lidhje kishte live, ti ku të vishe unë isha live-in. Jo, unë erdha, po s'gjeta. Po si është në gjetë, se unë aty isha në Po, kafe. Zotin, ma mund të bulevardi, mund aty të stolet, mund aty jam ulur dhe të kam prit, edhe ti ishe live të fol me makinë. Po pra, po isha në makinë, o Lali. Po pra, ishe tu bë ca gjyqe, ku ta di unë. 200.000 lekë kam, re. Po, si shishiro pleku të Lali, Po, prit pra ne jashtë bëjmë marroj shef, ne kena për të vdek, Po si prit shishiro pra marroj pleku. unë, tani. Po, Tani nga 200.000 lekë, shi kjo dëri 3 ditë. po, ku dalin 200 lekë, Lali? Po i se kam më gjëja. Dëri 3 ditë do të unë. Di pres pra biletën, bëj 100.000 biletën, me unë thy prapet, po gjigua. Po, Tani 100 që ndërprish me këtë ngeli 20.000 lekë. 20.000 lekë do t'ja u makinës, se kam i smart. E kam makinë vogël, smart. Po, një naftë makinës edhe një leka. Tani, unë nuk kam se ku me të me në shtëpi, për shembull, s'kam në shtëpi shoku, a shtëpinë time, fare hiç. Po, pasi shtëpi me qëra me nejta për shembull. Po s'kena lek pra tani, si t'ja bën? Po mirë, s'kena lek, do i qem, do grabitim diku, ose do punojmë. Po nuk do të shihena me në vend tjetër? Duro. Po ku, na futi këtë dynjaja? Për në hyre pallati, ro, pse e kam fiksim. Jo, hyre pallati zemra se ka kamera. Po jo me shkëm të këto pallatet e vjetra, ro. Ua, çfarë respekti mi të këshojnë pallat. Vjetë. Po se pas ka zonave të plenave. Me, Me të fut në gojë, shpejt, shpejt. Të gjul, qa të thonë të tem? Jo, po, mas kazonave plenave, s'na shef njeri aty. Po, jo, më të të se ku do lajmin e do lajmin kazan plenash? Gjem letra, ka sa dush letra aty më fshi. Po, jo, më shpirti se nuk i fshi me letra. Merë një shishe ujë me vete nga shtëpia. rë. Po, po, do marrë një shishe një bidon të madh, ta fusim qese. Se më zonë. Po, jo, më shpirti, jo. Pa mi shkëm në hotel aty bëjmë qef? Po s'kena Lami lek po për me s'ko. pagua, ke tjera ka. Po tash do i gjem, s'kena do i gjem. Është njoni, është i plak që fli, o i burr që fli, janë gjo. Po, 200.000 e pa ju. Për 20 minuta. marrë pensionin. Po, jo, jo, me nuk është aq plak sa me noti, është 72 vjeç. Po, I ri më. qa? Po qa ka? Shko shjerë me to 20 minuta, e morim 200 që më pagojmë hotelin. Si e me noti, i bukur. Ftoj Lali. Ha? Ftoj Lali. Jo, Lali, jo, Lali që në kravat në shtëpi, Ja, zemër. ja, Lali ka qenë mu qik kështu për hotel, o zemë, dhe i qinë hotel Lali. Po mirë, shkoj, po mirë, shkoj në hotel, në i gjem lekët. Po je hongri Lali, dhe ja Lali Unë leka. për ty, zemra. Po Unë mirë, ti haj Lali, i bofshin mirë, kena lek tjera. unë kam mi pagu unë hotelin, jo, Simi. Po ti mi kam i të marrë jashtë, mi të të ngorë kështu shpejt shpejt. Be Lali. Priti herë se ndoshta ta bëhet Lali gjeloze, bu. Iku, ka iku kjo. Po pra doli kjo. Pse? Ku ti gjon? Qa e gjeti, qa e kapi paranoja? Se Pa di. le kush i ka telefonit e ka dalë. Prite, prite, se ka ik pa dashje, se nisi prapë. prapë. O Lali, Ah. Po, a je gjeloz ti o zemra të shkoj unë me këtë? jo, vallaj, për kësaj jo, nuk jam gjeloz. Si nuk është bukur, ma Ma shumë, shkoj, e ja vlen me shku ajo, si thu ti? veç futje në gojë. Ja, ja. Jo, se trupin e tregoj herë, tregoj, se trupin e ka të mirë, Lali, tregoj herë. Jo, s'ka as cisat, as bythat, kam pa, kam bo, kështu. Unë kam super bythët ti me ti, ti mos ja fut kot, vetëm bythët që kam unë si ka kërkurs. Jo, për zotin s'ki hiq, as Ah, bythat. po, po, tregoja, po, tregoja i foton time timit, ha tregoja. Ha, ti pse ta Tregoj tregoj, herë, ha. ha, tregoj herë. Unë s'kam telefon dy. Ha, tim, a ke telefon ti o tim, shifi pak. Shi qa thot njona, me rëp. O tim thot, kom 20 minuta, në gjë në gjë këtë gocën, se më ka bo blok thot rezi dhe nuk i dalin komentet e mia, të lutem a lexoj çik mesazhin thot. Prit. Po tim thot, kom 20 minuta që po ju ngjej me qetësinë mos thot, në gjë. Aha. Edhe kjo rezi thot që nga shpirt njeriu, që nga gocë e mirë, do me thonë, në gjë. Po, jam, po. Pyetej çik Rezi, na mon kurioziteti, thot, pa e pas për bezi, par moshe ka ish virgjërim byth. Thot. Unë nuk jam qind bull, zemra, nuk jam pederasta. Si për që Po, zot, qa, qa koment, Si kush O, tim, shikoj i fotot e mia, Motra, tim. i mos shkruj mo, lutem, mos shkruj mo kështu. Po res, Po, tim. po te lokalit ka ecë zemra puna. Oh, super. S'ka ku të vete ma shumë. I boj, i boj një 100.000 lek bakshishën ditë, ora. Bravo, sa. O, tim, shikoj pak, shikoj pak fotot e mia, tim, shife qa trupi kam, shife qa bythe kam, aman. Aman, o, o Lali, a na tregoj Do çik. jekësh prapë. Ape Lali, ape na tregoj çik. rë. Ha, shikoj e tim dhe komento pastaj. Hajde ta shohim, prite. Ha, shifi, ha. Vetëm timi këto në tregoj, vetëm timi, jo gjithë publika zemra. Jo, e gjithë publika, se u ka bo muhabeti këtu e ta përfundojmë këtu. Jo, jo, Po, po, shikoj, ha, hapi moj. Ja, ape. se ja pun. Jam shtremi pijama seksi zemra. A ti japësh ajo, Lali? Po them gjë, hapi. Po, nuk hap timi, ja, për zotin, ja. Jam i Hapi. pijama. Ha moj, hapi fotot. Ek, ma pederopsha, qa do ta prap ti, hapi ti me të sytin karit. Ua, shive shi qa thot kjo, ore. Po kjo s'kupton se qa, qa, qa po them. Unë po Thot them kjo hapi goca, ore, thot kjo goca. Thot kjo Po? goca. O ti më thot, par zotin pyte Rezin se jena vetë femra, thot. Pyte sa orë ka pa ushi, thot. Kështu kure, qa orë ka bo për 24 orë, 24 orë pa ushi. Bëj be. Ku të bëj be, ku të dush ti? Në qa orë ushi, dje, do me thënë një shi dje. Jo, nuk jam shi. Dje prej 24 orë. Po he pra, nuk jam shi. Sa ke pa ushi, thot me. I javë. Ja? O tim, shikoj pak bluthët e mia, tim si i kam. Hapi fotot, o tim. Po në ku me japro. Po thuj kësaj lali ti hapi. Pritjera, ka bateria i telefonit tjetër. O, zema. O tim, shikoj pak. Ka bateri, mërë. Jo, s'kam TikTok, se ka bateri, jo, po s'kam TikTok, për. A s'ke? S'kam TikTok. A s'ke tim? Po E. Facebook a ke? Jo, nuk kam. O tim, thot. Shishi kjo gotë, kjo që nga interesant, o shok. O tim, thot. Pyte i qikreqin, thot, para jave, thot, a shkove me ndjenja, pun lekësh, thot, interes lekësh. Unë kam shku me ndjenja, jo me pun lekësh. Mirush. Pardon. E të shka O tim, thuj pra kësaj ti hapi fotot, o tim, se kjo s'kupton, se ty ndoshta të kupton. Ja, prit një sekundë, sa të vit, sa do marrë me kalamoj. Po, ndoshta Ha, fol, fol zemra, jam këtu. So, so në qëmë, të vini e ka lokalin, thot, o tim. ta fushat e aviacionin, Laprak. Ku? Te fushat e aviacionit. Po, di. Ka kjo të fusha aviacionin? Po, Laprak. Ah, të fusha aviacionin. Komentet. Po, aty. Mrapa pallatit Asllan Rusit. Po, aty, bravo. Po, më plasi Është i lokal. A janë mo ato konviktet aty o? Po, janë, janë, janë. Ha, pra, thuj ti hapi fotot o tim. Ua, pse ke pa? E ka hyrë edhe në kribja kësaj të? O lalje, O, ama kësaj. o O, lalje, kësaj të ka fut me kibja dhe ka fut me ty, do të fama. Ua. o lalje. Po, Hapi qik fotot e kësaj, hapi. po pse të hap foto moj? Ti më njoh? Ha, pra, se jo, shko jo, si hapja bërë. fotot e kësaj, kësaj. Fotot e kësaj. Po, kur z, ja, s'do mi, mi bo pak publicitet. Thuj, më pago dhe të bo publicitet këtu. Që me bo publicitet? Mi tregoj pidhën e kësaj. O, o timi, foli ta mamë, tim. Pas ke Ua. pidhë dhe pidhë i shtrem gjithë. O, tim, a do i folish ta mamë? Po, s'kupton ka si gjë. Pa janë Belgjik, Po, s'kupton, pra, që ti bëhesh? Si qik si të shkon pa lidhja. A ke harro si ti je në Belgjikë edhe ke motra London. Në s'kina harro zemra. O, tim, Dale me nga këtu je. qa folor. Po, ka pja ke pina i gjë. Në roqje, që le të që kjo si. Ore, ore, Ha, po. rob ta mo, se kjo goca që nga gocë e lezetshme kjo, se di pse i ke bo blok kësaj ti, oj ti, se kjo që nga kampion gocë, pse i ke bo kësaj gocë? Po nuk e kam di se kush ka qenë kjo, prandaj, si që të më shajt. Jo, nuk qesh kot zemra, unë qesh me loç Kete kantin. po jome se ka jemi. Kete bie jome. O tim, hapi pra fotot e mia, o tim. Wow, tërboti. E di qa Mos thot kjo? hapi, aman se kam i shkon gjithë njerëz. A në gjonë orez. Ah, Thot o tim, për gjithë respektin që kam për ty, për zotin, thot, ty ta hapi qik ftyrën kjo rezi, thot, e në ta hape kamerën, tjetër ftyrën, Po i kam pa. aha. po thot ta hape me të modhe ti foton, thot, edhe si e shtrëmo turinin, thot, ku akari. Por, Hape kamerën, hape. Unë ka thënë O tim, a më hoqa? Po tha edhe e pres vit. Jo, nuk të hoqa. O tim, thuj kësaj ti hapi fotot e mia. Po tu hap bytha. Kap zemër. Për zotin, s'të bë publicitet kot zemra, jo. Për zotin nuk të shaj, për kokë time. Okej, ma hedh një Apjer, apjer, një zerë foton tat, jo. Ma hedh një Po s'kam, Po la, ja, ke qik foto. Luani. Për zotin nuk kam, për zotin nuk kam gjifte të tur. Okej, edhe unë s'të nxjerr foton tat. Vjen keq. Për zotin nuk kam, të kisha ku ta kisha me gjithë shtëpia. Nga frigoriferi era, mama. Për zotin nuk kam. Ju rret truni ramë. Vjen keq, zemra. Ha më i hapi pak vetëm një foto që të besoj ti mi dite. Po që të besoj, që të kemi ziti. Apja. Qa bluzo kam unë, që qa bluzo kam unë. Po se kedi, ka që të bëhet interesante. Ha më i hape, se nuk po të qaj. O zemra, pas këtë të njofën këtu shoqa imi më thash "Gotë sa shumë fukarin. Po ti fukaran edhe po baj porda. Ua, gjëna, për zotin. Hape foton. Vallahi më farë, si nuk të njofa, unë i thash hajdi nashta një gocë bosja.